Komshio, hajde! Ku i liru, trete? Do vish në diell. Prisi tretë, sa është në Diell është aty, po. Ha? E kështë provu në i pirun e gjatë, mere provoj me pirunin që ka këtu ma. Ilaç? Vitamina D. Si si ale, po, si. Aty ishin Do vetë të marr vesh, po mos më duket sikur ai ka steroid. Aty ishin vetë. Kombinat rrimë. Na bëjmë me beu. Ja ta zbuloj kur dal jashtë. Ritlo. Se nuk ke si e bën ndryshe. Një dy javë ka. Ma, na pastaj. Po ku merr vesh jo Flori? Po Lori e kupton ti flet një njeri. Që e po trupin flet një njeri pa po duhet kapacitet. Shumë vite një, edhe do të jesh një çik konstrukti veti i tillë, Një që po na jep ti mend që s'ke lidhje me atë fush. por se ajo i frym zonë shafën. Po, po ti e shefe, s'bët llaf. Nuk bë punë, nuk bëjnë punë do gjona. Ata janë thjesht ushqim, është ndihmë ushqimi. Po. A kupton dieta, o vllai, a di kujt i thon dietër? Dietë bodybuilder do Po ku e di ti çfarë diete maj unë jashtë, Jo, se kam bë po them, nuk Po kam bë. qa ke 5 bë vite, ti vite, jashtë re. Po qide keti me këtë sport or miku. Po, po them, po, O miku, qide keti me këtë sport re. Po re, bona shumë. Qide mirë që keti po me këtë palestër. sport o shoku. Po ky jep i mesazh përcjell mesazh shumë keq. Unë stërvis gjithë miletin, Del nëpër parti gjona, po unë njeri jam re. edhe e ke Unë njeri jam. Do më tregosh ti si jetoj unë jetën time? Njeri jeti. Do më tregosh ti mu si jetoj unë jetën time? Do të masazh jashtë. Shitej banak, shit. Se del mesazh. Do më tregosh ti mu. Që ti stërvit njerëzit, Do po më njerëzit. I stërvis unë njerëzit, po. E din gjithë klientët e mi çe edukate jap unë, ç'a motivimi jap unë, ç'a kulturë jap unë. S'e di tjerë. Duke pi Ti që s'ke kulturë për vete. Duke pi cigare. Na tregosh ti ne. Duke pi- Po duke që po duhet ty shiringa. ç'a bëjnë me jetën time? Duke Marrë po shiringa. shiringa. Kush flet? Po ç'a merr vesh ti ere, po. E kupton ti, unë 14 vjet këtë sport, do më tregosh ti mu këtë lloj sporti. Ti vetëm flet. 14 vjet unë s'kam gjuar emrin. Unë njoh kush është bodybuilder, kush është në Shqipëri. Po që duhet mu me I më gjuar njeh ti, njoh i mirë gjithë. Po se bodybuilder? Ha? Se bodybuilder? Kush merret me stërvitje? Po shoku, Që njohim ka- ballë, mu. Ka trup trup. Unë mjafton që njohin dashamirësit e këtij sporti, jo rob si puna jote, njerëz si përfaqësor si puna jote. Njerëz si puna jote ç'a të bëjnë palestër që do i pranoja nga halli, po s'do i doja. E kupton? e? Se ti je nga ato tipa që vjen ke palestra, Si janë? mundësisht nxjerr edhe portafolin e le aty. Portafolin, Ke vegla, po. Kur bën ushtrimet e lën aty. Njerëz si puna jote, ky jeti. Kaq Se ku keti. ta çojmë portafolin? Kaq keti për të ofruar. Ta lejmë shtëpi portafolin. Kaq ke për të ofruar ti. e, po. Ta lejmë shtëpi portafolin. Jo, maja aty nxirre. Ke shtanga le aty para. Me tregu që ke lek, se prandaj vin njerëz palestër. Njerëz si puna jote. Kush ka thonë që kam lekë? Ti? Si ta kam thonë? Ti e vërtet aty me të madhe. Si ta Ti, kam ti kalon delir bile. Si të kam Ti kalon delir kur thotë njeri që s'njeh, po Si të kam shoku. thonë? E kupton Po, ç'a jam tipi e dakord, ti. si- ç'a të kam Ti thonë? e thon me famën e. Ti i lutem. djeg për famën. Ti kush e di ç'a s'bën për famë, o Flori. Ti. E dini ju kush është Flori oficial? Po na plasin e. Po tregohet çfarë robi ere, plasin mu kush je ti jashtë. Bravo qoftë. ere. Mikrofoni. Bravo qoftë. Çka më intereson mu kush je ti jashtë, o miku. Jo, jo, di unë të shpreh, jo si puna jote, mos ki merak. O go me fryrë me gjilbëra. Bravo. O gomin e shpuar. Bravo, bravo. Ti për ne ke marrë proteina do mena. Hërë, çfarë pe thoja ti të janë ushqim tash i thu për ne ke marrë proteina. E kupton ça? E kupton inteligjencën tate sa e ceko që është. e. O gomin, O hipokrit. o gomin. U bën dy hipokrit, nga një u bën dy. Gomina. Ti je fasad. E. Nga mrena. Ti sa ma Ti je shumë, ster. sa ma shumë Ti je flet, ster nga mrena. sa ma shumë flet, aq Ti je ma mirë është se të ster shohin nga njerëzit çfarë mrena. fytyrë ke. Ti je ster. Kupton, të shohin njerëzit çfarë fytyrë Ti ke. je ster. Po me e kuptoj vetë ai. E kuptoj.